Ne atë bashkëpunim, pengesa më e madhe, problemi më i madh, ishin shpifjet, ishin nga tresat, ishin fabrikimet e këti maskaraj që me një grup pseudo himariotësh thoshte pa pikën e turpit, po e zgjidhi Edi Rama dhe po e zgjidhen këta, do me thënë ne, çështjen e pronës i marrës dhe nuk e marrim dot kur pushtetin dhe nuk e helenizojmë dot i marrën. Dhe tani po i them këtu dy njerëzve që quhen Spiro Koka dhe Napoleon Çakalli, që janë sekser të këti dhe që marrin në telefon emigrantët që duan të vinë votojnë, ose duke i kërcënuar që po erdhën të votojnë për Jorgo Gorë dhe për Partinë Socialiste, do t'ju grisin letrat e qëndrimit atje, ose po nuk erdhën të votojnë për këtë maskara dhe për platformën e ti të poshtër, do t'i kthejnë mbrapsh, se mbas 14 majt unë do t'merem personalisht me ata të dy. Dhe i them të gjithë emigrantëve që duan të vinë të votojnë në Himar, jeni të lirë të vinë të votoni për këtë doni, është e drejta juaj. Nëse do të ahani sapunin me dhjam të ati maskaraj për djath, është e drejta juaj. Por ama askush nuk duhet a qërja së të përmënd se ka Çakall, e ka Kok, e ka Belere Agalar, që ju prekin atyre letrat e emigracionit. Sepse avokati dhe mbrojtësi më i madh i minoritetit grek në Shqipëri jam unë, Qeveria Shqiptare dhe Partia Socialiste. Dhe avokati dhe mbrojtësi më i madh i komunitetit shqiptar në Greqi jam unë, Qeveria dhe Partia Socialiste. Jo një maskara, një honxho ponxho, një njeri akuzuar për vrasjen e ushtarakve shqiptar në Peshkëpi, një ignorant që nuk meriton të jetoj një marë, jo më të votohet një marë. Po me gjitha të për të jetuar dhe të vazhdoj të jetoj, se çdo fshat ka budallajin e vetë. Por votën e din veti Mariotën. Dhe këtë sot e them këtu për të djathët e Tiranës, për nacionalistët e Tiranës, për ata që kanë vajtur mbas Berihaj 30 vjetë, se luftonin me ne që ishim me Jugoslavin, me ne që vim nga komunizmi, me gjitha do dokra. E pra ja ku është faqe zes Salike Floriri. Brojnë Kosovën nga unë me Facebook, luftojnë me Serbin me Facebook, mbrojnë Balkanin me Facebook, dhe kur vjen puna të vetëmja që kanë dorë, ja japin firmën një personazhi të dalë nga skutat më të errët historisë. Kjo është fytyra e vërtet e Salike Floriri. Kjo është faqja e zezë që asnjë shqiptar nuk duhet ta pranoj, jo më ta votoj në 14 maj. O ju angësha zemrën, ju angësha ju gjithë.